Në vim të masave të marra nga ana e policisë së shtetit për garantimin e rëndit dhe sigurisë gjatë sezonit turistik veror 2018, Drejtoria e Policisë Rrugore kërkon të tërheq vëmendjen e përdoruesve të rrugës për ditët në vim. Shefi i qarkullimit rrugor në Drejtorinë e Policisë Shkodër, Valmir Nikolli, kërkon që të kenë kujdes në drejtimin e mjeteve në rrugë, të moderojnë shpejtësinë, të evitojnë sjelljet e rrezikshme në rrugë si parakalimet e gabuara dhe manovrat e papërshtatshme. Shërbimet e policisë rrugore në këtë fundjavë janë të angazhuara të gjitha me shërbimet e përforcuara për normalizimin e trafikut dhe rritjen e lëvizshmërisë së mjeteve. Në këtë fundjavë ne nuk do të flasim për asnjë statistikë, përveç se do të jap disa këshilla të cilat duhet i kenë parasysh përdorusit e rrugës. Për drejtuesit e automjeteve, këshilla do të jenë përdorimi i telefonit gjatë drejtimit të mjetit do të rrezikon të jetën tuaj dhe jetën e përdoruesve të tjerë të rrugës. Mos përdorimi i rripit sigurimit ju rrezikon jetën tuaj. Pra, po ta përdorni rripin e sigurimit, keni një mundësi në rast një aksidenti, keni një mundësi më të madhe për të parandaluar një dëm fizik. Kombinimi i alkoolit me timonin është një problem dhe një çështje tepër e rrezikshme. Prandaj nëse keni ndarë mendin për të përdorur alkool në këtë fundjavë, do t'ju këshilloja që të qetësoni apo të gjeni një drejtues mjeti tjetër për t'ju çuar në destinacionin tuaj. Këshill për këmbësorët, do i lutesha në këtë ditë të nxehta, përdorni vend kalimit e këmbësorëve. Mos ndërprisni rrugën atje ku nuk është e lejuar. Ku lejohet përparësia e mjeteve, ju lutem jepini përparësi mjeteve, sepse vetëm kështu mundet që jeta juaj mos të rrezikohet. Ai tregon pikat në trafikun më të rënduar në Shkodër. Pikat me trafikun më të rënduar në Shkodër, pika kryesore është kjo këtu që jemi ne tek rruga Bunës, sepse janë ndërtuar në dy akse me një trafik të dendur dhe të shtuar. Dalë nga qyteti, pra qyteti i Shkodrës ardha nga Kopiku Hanihotit, që është pikë kalimi kufitare, si dhe ardha nga Murriqani. Janë shumë bashkëadetar. Flasim që vjen nga vendet të ndryshme të Europës, të cilët vjen për pushime, si në Shqipëri, ashtu dhe drejt Kosovës, por edhe shtetas të huaj të cilët vjen për të vizituar vendin tonë. Nga monitorimi i rrugëve dhe akseve kryesore, duket sikur është më pak, ka ndryshuar pak orari i pikut të trafikut, megjithatë ne i kemi organizuar shërbimet në mënyrë të tillë që të jenë më të shtuara në pikun e trafikut, për kërë të mundur normalizimin e të gjithë trafikut në qytetin e Shkodrës e daljes në qyteti Shkodrës drejt jugu. Strategia e policisë rrugore për këtë muaj, flasim për muaj ngusht, po edhe për muaj që kalohen, ka qenë orientimi i rrymave të trafikut, normalizimi i trafikut dhe prezenca e shërbimit të policisë rrugore për parandalimin, këshillimin e drejtuesve të mjeteve që t'jenë sa më të kujdesëm gjatë drejtimit mjetit. Gjatë muajit korrik 2018, policia rrugore ka arrestuar 101 drejtues mjeti për drejtim mjeti në gjendje të dehur, 164 drejtues automjetesh për drejtim pa leje drejtimi, ndërkohë janë dëshkuar rreth 7000 drejtues mjetesh për përdorim të celularit gjatë drejtimit të mjetit në të gjithë vendin.